Mirë dita mi të mi të YouTube-it, sot do të të prezentoja një model tjetër për bluzë. Janë bluzat trendy që kanë dalë tashin në vitin 2024. Janë bluzat ose modeli që punohen me edhe me grep të hollë edhe me grep të trash. Këto janë bluza për vajzat të reja, janë dhe bluza për në plash. Kjo që përbëjon tani është bluzë, bëjmë bluzat që delë barkur për ja gjusën bluze. Po të doni t'i bëni me këra, po doni bëni dhe me japone, ose me gjusë mënge. Atere, unë këtë që kam nisur, këtë bluzën, do t'a bëj me mëngë të shkurtra. Këto modelet që janë trendy, nuk janë nga ato bluza për shumë që të sjedhe si të sjedhi mëngën, si të vi mënga këtu lartë, do në që të presi mëngën. Kjo është një bluzë e cila matet nga supi në supë, ose e matë komplet gjoksi, edhe ndanë në gjysën për shumë, del gjoksi komplet në 10, ju të mandani 25 pjesën e parë dhe 25 pjesën e dytë. Ashtë një model që punohet që më povaj, që të punosh me grep, është një gjë shumë e bukur, është një gjë që kryon për vetën tënde, në rath të parë, mund të punosh edhe për të tjerët, në qofë se janë të interesuar për të bërë bluza ose komplete qendros ose për çarçafa, për organa, për çdo lloj gjëje, papuçe me shtiza, me grep dhe me shtiza dhe me grep. Mund të kontaktojnë me mua në kanalin tim të YouTube-it Luiza Dori. Por që kryesoja tani janë këto bluzat trendy. Dhe dalin shumë të bukura, ka modele të ndryshme dhe punojnë shumë shpejt. Për shembull, unë këto kutinë kutia bëhet me 2 lak. Kjo mushja bëhet me 1 lak. Dhe punohet shumë kovaj kjo për shumë. Tani filloj me shpjegimin e modelit. Si fillim, ne do bëjmë zinxhirin. Do bëjmë një mini kampion të vogël. Unë të kam grep 3, po kjo fia e dojë qikë më të trash, grepin 3 gjysën. Nuk e di për momentin më ka unë për 3 gjysma. Atere, bëm zinxhirin. Tani do bëjmë këto mbushjet. Mbushjet janë 3 mbushje në një vënd. Do bëjmë një mini kampion të vogël. 1, 2, 3, 4. Një, 2, 3. Këto janë 3, kurse ndërsa kjo e ka, kjo e 4 është për të mbajtur drejtimin e qendrës e bluzave këtu në anë, se na është mësuar goja qendro. Marim lak. 1, 2, në fund tek e dyta. Prap 3 mbushje në një vend. Vetëm në fillim në fund është 4. Edhe kjo fja vërtet ka shumë e bukur. 1, 2, tek e dyta. Prandaj është më shumë e thjeshtë për të punuar, për të mësuar të gjithë. 1, 2. Si që kam të dhe më përpara, puna e grepit është një punë, si gjithë punë dhe tja që ke për të bërë pundore, por është një artë më vete. 1, 2, 3 mbushje në një vënd, 2, kështu do vazhdoj deri në fund. Basi mbaron këto mbushjet, dhe mën 4 në fillim dhe 4 në fund, gjithmon do heci një mbushje dhe gjithmon pransore. Tani do vazhdojmë rrjeshën e dytë me kutijat. Do kthehemi, dhe do bëjmë 5 zinxhir. 1, 2, 3, 4, ose 4 më mirë. Do marim 2 lak, 1, 2. Dhe do nëmër 1, 2, tek e treta do të afusim. Edhe nxjerim 2, 2, 2. 2 zinxhir, 1,
2. 2 lak. 1, 2. 1 sekund. Ah, 1 sekund. Në një shpil thoja, se e kisha bërë një gabim, kisha arruar vetëm një, nuk kisha bërë 3 mbushje. Si u bukutia parë, ta do bëjmë 2 zinxhir, do marrë prapë 2 lak e do numrojmë 1, 2, 3. Gjithmonë tek e treta. 2, 2. 2 zinxhir. 1, 2. 1, 2, 3. Një, dy, tre. Do me thënë që duhet të bjerë në mes të mbushës kur bëhet këmba tjetër. Një, dhe një. Një, dy, dy lak. Një, dy, tre. Gjithmonë do keni kujdes të mbushje, se mos haroni i bëni me dy, se pasaj nuk ju del kutia. Tani dhe kështu kjo do vit deri këtu në fundë. Tani erdhëm deri këtu në fund, do në ky zinxhiri dhe ky zinxhir blem për drejtimin. Tani do kthehemi, do bëjmë 3 zinxhirë, 1, 2, 3, kthehemi, marrim një lak dhe do ta fusim, jo këtu brenda në kuti, por këtu. Shikoni te këmba, në mes të këmbës, që të vi mbushja drejt me këtë. Edhe këtu tani do bëjmë 3 mbushje, 1, 2, 3. Marim lak. Nuk do bëjmë zinxhir fare. Prap tu te mesi këmbës. Shikoni këtu. Në mes. 1, 2. Dy mbushje. Edhe 1, 3. Shikoni. Puna hecën sepse kutia është me 2 lak. Marrim lak prap. Prap e vendosim këto në çdo këmb, në çdo këmb të këtyre kutijave do bëhen 3 mbushje deri këtu. Këtu pastaj do bëhet vetëm 1 mbushje. Dë, tre. Pas kam një e këto, da pris pak. Tani pra vazhdojmë. Këtu në mes, tre mbushje. Kur keni në një nye, do të logarisni që të kaloni në nga brapa. Tani dhe kështu do vazhdoj deri në fund të rrjeshtit.